Një bank amerikane depozitoi 37 milion dollar në llogarinë e një gruaje. Gabimisht, por zonja pa dashje u bë milionere. Një problem i informatikës krijoi një anomali të pazakontë, duke kredituar para marramëndse personit të gabuar. Një nga ato gabime që për fatin e dikujt që ka nevojë mund të jetë dhurata më e madhe e jetës së tij. Ngjarja ka ndodhur në Texas, në SBA, ku për shkak të një gabimi të shkaktuar nga sistemi kompjuterik, llogaria bankare e një gruaje është transformuar pa dijenin e saj normal në 37 milion dollar, duke e bërë kështu gruan milionere për një ditë. Gruaja lajmëroi menjëherë burrin e saj, i cili i tronditur kontaktoi direkt bankën dhe aty zbuloi se ishin vërtet mes telasheve të mëdha. Banka pasi e falenderoi zotrin me emrin Ruth, drejtori edhe specifikoi duke i thënë shiftit se edhe nëse nuk do ta kishin vënë re këtë gabim, prapse prap banka do t'i kishte tërhequr parat, sapo të zbuloni se ky ishte një defekt informatik. Tani ju pyes, po sikur t'u kishte rënë juve në pjesë një gjë e tillë, si do të silleshit? Ose sikur ky zotnia të spostonte parat nga një bank në një bank tjetër, këta si do t'ja merrnin? Troç, po t'u vinë ju 37 milion dollar në llogarinë tuaj. Ju çfarë do të bënit?